Shumë ndëruar, më mëma mirë se erdhët në emisionin Jeta në Kosovë. Sot në kuvend ka raportuar presidentja e vendit Atifete Jahjaga, por pa opozitën. Me këtë kuvendi përmbylli punën e sesionit vjeshtor, por nga muaj shtator deri sot, në faqen e kuvendit Kosovës gjenden vetëm 8 transkripte të seancave normale. Pas një sezone me ma shumë gaz lotësjellës se sa punë të kryera, kuvendi sot ka shkuar në pushim së pako deri në 15 janar. Me liberalizimin i kemi punë të keq. Protesta e radhës e opozitës është lajmëruar me datën 9 janar në Prishtinë. Pra, pak pushim e pastaj vazhdojmë me protesta. Por sonde kemi një temë tjetër për debat. Këtë javë ka karakterizuar edhe një nga deklaratat e famshme të Kadri Veselit në cilësinë e kryetarit të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Shoqëria civile duhet të punojë për të vëzhguar paron publike e jo të merret me politikë. Kjo deklaratë e Veselit është interpretuar si ndërhyrje e drejtë për drejtë në sektorin jo qeveritar. Po ashtu ka pasur kritika, akuza e kundër akuza për kontroll, sanlëpirje dhe militantizëm politik e partijak nën petkun e shoqërisë civile. Sonte do të diskutojmë për marrëdhëniet mes politikës dhe shoqërisë civile. Pra, do të flasim për organizata jo qeveritare, për organizata jo qeveritare të qeverisë, për organizata jo qeveritare të partive, e tjera. Pra, sonte kemi ftuar Blerim Latifi nga zyra kryetarit, këshilltari kryetarit Kuvendit të Republikës Kosovës, Naim Rashiti nga grupi për Ballkanin, Dajana Berisha nga organizata FEQ dhe Driton Selmanaj nga KDI-a. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Fillim e shikues të nderuar, t'ju kujtoj edhe një herë deklaratën e kryetarit të kuvendit Kadri Veseli, të ndjekim të shohim se çfarë ka thënë ai dje në një konferencë për shoqërinë civile. Ka aq shumë skuqta brenda kuvendit ku shoqëria civile duhet t'i holomtoj, si nuk ka ende transparencë. Kene parasysh, harxhojnë parat publike, meren për udhëtime, nuk udhëtojnë, meren për meditje, cilat janë parësyshme dhe gjë, e u këto së dufin, i tha. Qështëri civile kjo punë asë nuk e ka ngritur asiherë. Zëti do meret me qashti politike, si më takojnë mu edhe kolegëve të mi cilë janë deputet. Ishte kjo deklarata kryetarit të kuvendit, transmituar në lajmet e RTK-s. Zotë Selmanaj, a ka skuta në të cilat nuk jeni të e kry punën si monitorus edhe të kuvendit, edhe si pjestarë shëshri civile? Në faktu në duhet të them që jem befasuar dje me këto deklaratat kryetarit, sepse që nga ardhja e ti në kryet e këti institucioni, ka pas disa levizja pozitive, dhe në kontekstin e rritjes të transparencës të kuvendit. Është hapur mbledhja kryesis, janë bërë shumë mundësi të qasshme në krahasim me legislatorat e kaluara, dhe për çudi, bashkë në ditën kur ne kemi propozuar që të mbahet një konferencë vjetore, kemi marrë shembuj nga disa shtete zhvilluese, një konferencë vjetore mes kuvendit dhe shoqërisë civile ku do të diskutoheshin tema të rëndësishme, të cilat e mundojnë sektorin, për kryetari kishte vendosur diçka tjetër që të vijë dhe apo na tregoni jo, kishte vendosur çka, saktë çka ishte të marrë vesh, edhe çka ishte vendosur? Në fakt ne ajo seancë, ajo konferencë është menduar të jetë konstituive, ceremoniale, që për herë të parë po ndodhë në Kosovë, të diskutojmë tema të rëndësishme, arsimi lartë në Kosovë, drejtat e njeriut, çelët e tyre eventualisht, dhe çka ndodh, do të thonë vjen kryetari i kuvendit dhe punën e parë ose kërkesën e parë që e bënëm kërkon mua aty, a jam as jam. Dhe thotë që po më çmend me analizën politike. Mas ne i thotë që ka shumë... Nuk e kom të kjo qysh po që menë, zotë Selmanaj. Po, ashtu e kam dëgju se s'kam qenu në aty, sepse isha me një konferencë tjetër, për fatin e keqë, por në media e pashtë gjitha deklaratë që ka thonë. Do më dhënë hapët të konferenca dhe në vend që ta moderoj dikush tjetër dhe të uroj mi mirë se ardhi, a i thotë, ku është ai i KDI-s, ai që po në qmenë me analiza politike që dëmramje, apo mos ka shku dikun me në parti politike. Dhe më pas, lëshohet edhe në nivele tila të debatë, ku thë që në kuvend ka shumë skuta, ku ju du të hulumtoni edhe shpenzimin e paras publike, ku në gjithdo dit e denuncojmë. Nëse Zoti Veseli nuk e ka ditë këtë, na ka 8 vite që monitorojmë punën në kuvend të Kosovës dhe kemi folë për gjithdo detaj, gjithdo shpenzim. Ma djetash, së fundmi, kemi lëshohet edhe një platformë elektronike ku për se cilin deputet
tregojmë në cilin vend ka shku, sa i ka kushtu bileta, sa i ka kushtu qëndrimi atje, gjithë shpenzimet që i bën Kuvendi i Kosovës dhe deputetet në se cilin mundësi që e kanë Kuvendin e Kosovës. Dhe deklaratën e mërtoni si? Deklaratën? Them që deklaratën e pamatun. Deklaratën e pamatun, sepse për 9 muaj ose 10 muaj ka dëshmu diçka tjetër. Ka deklaru diçka tjetër. Është shumë i gatshëm për të bashkëpunuar. Dhe ka qenë, vërtet ka qenë i gatshëm. Ne kemi shku disa herë në vizita, kemi bisedu, kemi si organizat një bashkëpunim shkëlqyer me kuvendin, me komisionet parlamentare. Tani kemi mërin në nivel tjetër të bashkëpunimit. Ne ta shofrojmë edhe mbështetje profesionale. Angazhojmë ekspert nga jashtë për kuvendin. Kemi raporte shumë profesionale. Ka qenë pak sa çudit se do pibjen? Absolutisht po, sepse sikur ka fillu ta personifikoj edhe kuvendin, duke menduar që vetëm ai ka autoritet flet në mund kuvendit, dhe nga ana tjetër ta personifikoj se cilën organizatë dhe krejtë sektorin me një ose dy persona. Dhe unë nuk e di pse duhet menduar që shoqënia civile duhet mirret me deklarata politike. Organizata ku unë punoj, katër programe që ne i realizojmë ose i materializojmë, gjitha ka të bëjnë me institucionet publike dhe me jetën politike në Kosovë. Zgjedhjet, kuvendit, qeverisa lokale, korrupsioni. Dhe çka të mos flasim për këto, çka të mirëme me çështje teknike, kush çka ka madh, kush çka ka vesh, ja, të lutem ne jemi në nivel ku jap më deklarata edhe të vlerësimeve tona mbi gjendjen aktuale politike, dhe mi rolin e kuvendit, dhe jo vetëm kush sa ka shpërndarë. Po, shmendni njerëz. Po, prandaj kam qenë i befasuar, dhe kam qenë i befasuar me diçka tjetër, sepse në diskursin e tij sikur ka qenë këtu ishte vetëm një pjesë. Okej, okay, ju ka disa deklaratë që është transmetuar në lajmet qendrore të tjera. Në madje në një situatë thotë se ju nuk po mirëni me punën që e keni, po kani herë, po e deformoni madje dhe informacionin, sepse më pas po na vijnë raportet e Dick Martit ose raportet e tjera të BE-s. Dhe çka i bjen? Ne jemi ata që po e sjellim raportet e Dick Martit në Kosovë. Ne jemi ata që po e shkatrojmë perspektivën e këtij vendi dhe politikën e tij. Po thoni ne, është fjala për shoqërinë civile, për organizatat e shoqërisë civile? Absolutisht, përkundërse s'kam mandatin flas për të gjitha, po flas për organizatën ku unë punoj. Them që ai bashkëpunim dhe ai dhe them drejtën edhe këtë, në 2014 kuvendi ka miratuar një deklaratë shumë të rëndësishme, ku tani sektori jo qeveritar është si partner. Dhe që nga dita para punës ky kryetar ka filluar me materializu këtë. Deklarata e djeshme për mua ka qenë tërësisht pa kuptim, të pamatuna dhe them janë befasuar. Zotë Latifi, çka ndodhi? Po nuk ka ndodhur asgjë. Dhe ka qenë një konferencë vjetore shumë e rëndësishme që ka të bëjë me një marrëveshje apo një deklaratë që ka të bëjë me partneritetin e kuvendit me shoqërinë civile. Do të thotë një lloj partneriteti shumë i rëndësishëm i cili edhe është materializuar edhe po materializohet në raportet e kuvendit me shoqërinë civile. Në atë konferencë kryetari i kuvendit është prezantuar me një fjalim adresuar audiencës që ka qenë prezente ato. Në kuadër të atij fjalimi kryetari i kuvendit ka shfrytzuar rastin me anë edhe një deklaratë lidhur me vendimin që është marrë në Bruksel për mos rekomandimin e liberalizimit vizave për qytetarët e Kosovës, të thotë një lloj qëndrimi. Po, veç jemi të folë për akuzën që e përmendi edhe zoti Selmanaj sa i përket organizatave të shoqërisë civile. Po, zoti Selmanaj është shumë i vëmendshëm ndaj deklaratave të tjerëve, i mat me kandar, siç apo thonë të tjerët, por nuk i mat fare deklaratat e veta, të cilat i jap jemi të fol për deklaratën e kryetarit të kuvendit. Do të dalim përsëri. Është deklaratë e kryetarit të kuvendit. Përsëri do të dalim edhe tek atë. Do të thotë ne nuk e dim zoti Selmona a flet në emër të KDI-s apo flet në emër vetë personal kur lëshon deklarata paushalle dhe spekulime. Zoti Latifi, po, përgjimoni në pyetje se jemi të fol për deklaratën e kuvendit, pastaj përgjimoni pyetje mandej kalojmë te debati. Ne shpjegoj mendimin tim se do të mbri edhe tek ajo çështje. Do të thotë zoti Selmona shquhet të thotë për deklaratat pa matura, derisa i akuzon të tjerë se po thonë deklaratat pa matura. Ju mjaftoni ti t'ja u hedhni një vështrim prononcime dhe deklaratave të tij nëpër emisione të ndryshme. Do thotë deklarata tërësisht pa matura, tërësisht të papikura, tërësisht pa qëndrueshme. Për shembull do ta përmend një të fundit, nuk e di në cilin emision ishte, kur zoti Selmona i jap drejt vetes, do të thotë është ndër vetën në një instancë se kush ka drejt me folë për shkencë dhe kush është në alfabet. Ja drejt vetës me përcaktu se kush është kriminel në këtë drejtësi që fletë për drejtësinë ose anekni.
do të thotë del jashtë çdo limiti. E kam të qartë zotë Latifi, parimi, jashtë do parimi që ta çfarë, e kam të qartë debatin që do ta zhvillonë me zotin Selmanaj. Vetëm përgjigjëm pyetjen e parë. Tash do të mbrij. Vetëm as. Mande vazhdojmë debatin me zotin Selmanaj. Akuza, do të thotë akuza krejtësisht paqëndrueshme që nuk kanë të bëjnë fare me moralin e shoqërisë civile. Moralin e shoqërisë civile. Në këtë kuptim, do të thotë ideja ka qenë kjo, që qëndroni në kornizat e misionit, ta quaj kushtimisht, ose përdori këtë term, të shajt që ka shoqënia civile, të kritikës, të denoncimit, por edhe kur denoncioni, merrni guximin me shku deri në fund, me shku në gjykat. Një denoncim publik, që nuk shkon në gjykat, që nuk ofron argumente, a është denoncim për qëllime, jo parimore, për qëllime që nuk janë në shërbim drejtësisë. Mirë, por ju përmendoni se nuk ka organizata që qojnë punë edhe në gjykatë, edhe në prokurori, edhe në agjenci antikorrupsion, edhe në institucione cilat e luftojnë krimin, drejtësinë, të gjitha ato, përmendoni që nuk ka të tilla në Kosovë që janë tuaj bëkë punë. Unë nuk po flas për tërësinë, sepse shoqënia civile edhe nga koncepti, edhe nga përmbajtja është një fenomen social shumë i gjatë. Shoqënia civile përfshin gjithçka. Që nga shoqata e gjyqtarëve Dragoshit e deri tek bashkësitë fetare, islamë ose të krishtera. Do më thonë gjithçka, dhe këta s'kanë drejt me folë në emën shoqënisë civile. Ta kanë drejt me folë vetëm në emën të organizatës të cilën e trajtojnë. Shoqënia civile është shumë e gjerë. Do të thotë nuk e kanë mandatin, sepse nuk i ka autorizuar askush që ta marrin mandatin dhe të flasin në emën shoqënisë civile në raport me pushtetin ose me shtetin e kështu me radhë. Para se me kalvisht, përgjithë më në pytjen që e tha drejtonit, una që e ka që me në zotin Kadri Veseli, se për këtë analizave, për çka është fjala? Fjala është dhe thot, apo ideja që ndronë në atë, që të merën me shumë, me gjera konkrete, me gjera profesionale, me gjera profesionale, për shambull, organizatat cilën e profesion zotin Selmanaj, ka bërë një punë të mirë, në raport me kuvendin, do të ekziston një partneritet. Dhe brenda kuvendit, kur kryetari ju ka referu si skuta, ju ka referu disa fenomeneve që ndodhin aty. Do të thotë, që lidhen me shpenzimin e paras publike. Do të mi tregu kryetari kuvendit këto fenomene? Po, kryetari i kuvendit nuk është kryetari i cili bën hetimin kuvend. Nuk është hetu si kuvendit. Po nuk është të kryu... Janë organizatat të shoqërisë civile të cilat e monitorojnë dhe duhet të bëjnë presion këtë drejtim. O fitu përshtypja që kryetari i din edhe s'pi të regon. Nuk po puna që kryetari i din, se kryetari i jetën edhe dhe heqat institucion. Por kryetari nuk është... Dhe i din skutat, a i din skutat për cilat po flasim, për cilat i përmendi. Kryetari nuk janë skuta fizike, të lutëm, Mohamed. Nuk po flasim për skuta fizike. Hajtë, veç shpjeganas edhe njeve dhe publikut, zote Latife. Kur analizoni konceptet, termat, analizoni në mënyrë koncize. Jo me paragjykime, jo me stereotipe. Jo me paragjykime, po qartësona, që onë e popës, onë e popës. Interesi qytetarëve. Skuta. Skuta. Quajmë, të thotë, shumë shkelje që realisht bëhen në kuvendin e Kosovës. Për shambull? Po i përmendit dhe kryetari. Të thotë, abuzimet me meditje, abuzimet me ultime, abuzimet me pagesat për vendbanime. Aja është shkelje kjo, mos mi denoncu, zotë Latife? Aja është shkelje kjo, mos mi denoncu, nëse dijen që janë rase? Deputet, ka deputet, të cilët marrin paga në emër të asoj se banojnë të zonë Prizren ose një stok ose në pej. Ata tërkun jetujnë në... A ka emra të deputetve? Ideja është që në kuadrët të transparencës, e cili ka qenë qëllimi i parë i platformës sekretarit kuvendit në drejtimin e punës e parlamentit, të cilën e përmendit edhe zotë Selmanaj, është që të bashkëpunojmë me organizatat interesuara, po ashtu interesi i publikut është mi dit emrat e këtyre deputetve dhe mi tregu edhe ju edhe zoti kryetari kuvendit kush janë këta njerëz. Jo, po nëse po flasim për shpenzim paras publike, zoti Latife. Do të thotë ideja është ky bashkëpunim. E jo të lëshohemi... Ideja është me qenë transparent. Ideja është me qenë transparent me dhënë deklarata transparente. Spekulative. Mirë, jo, për hapim debatin, se kemi... Vetë se po mendoj që nuk i takon kryetarit kuvendit të
na tregojnë ne se çka më bë detyrën tonë si organizata shoqërisë civile. Në konferencën e dieshme që unë isha prezant dhe shtrova edhe pyetje prokuritarin e kuvendit, qysh në formën e mbritjes kryetarit në atë konferencë dhe pastaj te përmbajtja tek mesazhet që ai dha, ishte një formë butaforike. Kryetari i kuvendit vjen në një konferencë me organizata shoqërisë civile, i shoqëruar nga një numër i madh oficerësh të shërbimit të sigurisë. Unë isha prezent, që unë mund t'ju aportoj këtë. Se jam gjendit të dalloj këshilltarin, jam gjendit të dalloj këshilltarin, si që dalloj ju nga një oficer i shërbimit sigurisë. Zakonisht unë mbaj kravat, kështu që ke mund me më identifiku si... Ju dalloj shumë mirë. Me gjitha te, kjo ishte pjesa e formës që më bëni përshtypje dhe më duk pak shumë butaforike dhe shumë interesante. Kalojmë të mesajë që kryetari dha sa po erdi dje në konferencë. Konferenca dhe njërë ishte konferencë ndërmjet kuvendit dhe shoqërisë civile për gjithë mënyrat e bashkëpunimit për qenë të hapur, sepse kjo është forma e një farë demokracie pjesëmarrëse që na gjithë po synojmë me mbrit. Në mesazh, dy kanë qenë gjërat më kryesore për cilat kryetari foli. Spari akuza organizatave të shoqërisë civile për dështimin tuaj në mosmarrjen e të drejtës e liberalizimit të vizave. Ky është percepimi im në konferencë dhe jo vetëm jemi, po i shumë partnerëve që ishin prezent në konferencë. Pra, u nis me kritika ndaj organizatave të shoqërisë civile, sepse jeni ju që po raportoni një realitet që nuk është i vërtetë dhe nuk është realiteti që ne po jetojmë. Këtë e tha kryetari. Pra, patë aty debate se po ekzistojmë mes, po jetojmë në ndërmjet dy realiteteve të ndryshme. Një realiteti kuvendit dhe realiteti tjetër i shoqërisë civile dhe i qytetarëve. Kjo spari dhe e dyta ishte dhe kuptohet dhe akuza ndaj KDI-s, që gjithë dhe ne si partnera të organizatës shoqërisë civile na bëni më undje shumë jo komfort, dhe një kësisht dhe ndjen dhe një farë shantajji politik, sepse aj me gishtin të regus, për nga të regon ne se qka duhet me bënë në realitet. Kur unë i shtrova një pyetje, sepse unë nuk punoj me kuvendin në mënyrë të drejtë për drejtë, ashtu si që punon KDI-a, për organizata tjera, think tank, unë përfaqësoj një komunitet që punon grassroot në teren me njerëz, dhe i thash në 2014 dhe fillim 2015, organizata që unë përfaqësoj kam rrit me mbledh 33.000 në shkrime, peticion, kundër rritjes së çmimit të energjisë elektrike, shkarkimit bordit ZRE-s, anullimit të një sër vendimesh, edhe e kemi sjellë në kuvend, dhe mbasi ju e keni sorollat në kuvend për muaj e muaj me radhë, ju si kryetar dhe kuvendi nuk ishin gjendje që këtë peticion, këtë dokument në shkruan për 33.000 njerëzve, nuk ishin gjendje me nxjerr para deputetëve dhe me votu pro apo kundër, por ndryshu në përmjet një komisioni parlamentar për peticione, bon da disa ndryshime vogla dhe e ka lut peticionin pa e diskutu ashtu siç e kanë nënshtruar. Tani kjo është një grup grupet parlamentare. Një grup parlamentar ka vendosur nuk ishte. Kjo ishte mënyra se si unë si organizatë jo qeveritare e kontaktoj kuvendin si vetëm institucion që përfaqëson. Edhe gjëja tretë që duhet ta dini se kuvendi nuk mund të ndërhyjë në tregun e energjisë, nuk mund të ndërhyjë ti çaktë çmimin. Nuk po fjalë për tregun, aty ishte spari. Nuk është se ne jemi vend demokratik, jo totalitar. Statusi i bordit ZRE-s, për cilin ne në atë kohë ai board ishte i pakompletuar me 3 anëtar vetëm nga 5, ku njëri prej tyre do i kishte mbaruar afati i moshës, ka kalu moshën. Zdyti, vendimi i dytë për rritjen e energjisë elektrike ishte marrë një moment ku s'ka pas as qeveri, ka pas një mungesë. Do të thotë se ala keni adresuar çështje konkrete. Kemi adresuar çështje konkrete, 33.000 në shkrime, 33.000 qytetarë në Kosovë nuk janë pak. Para se me kalu të përgjigja e ju dhe zotit Simona. Ta mbyll dhe kryetari ma konsideroi këtë çështje politike, tha kjo nuk është ta teknike, tha është politike. Tha ashtu kemi të bëjmë me perceptimet se çka perceptojmë teknike. Do të përgjigje. Zot, do të kërkoj përgjigje për këto nga ju, zoti Latifi, zoti Rashiti, si jeni duke parë ju këtë gjendje? Prej mënyrës se çfarë po thonë përfaqësuesit të shoqërisë civile edhe përfaqësuesit të kuvendit, zyrës kryetare. Unë besoj që nuk është debat i ri. Kjo që ka ndodhur dje që do ndodhë shumë tjera, çdo kujt në skenën në veprimtarinë e vet i ka ndodhur një debat, konflikt me institucione, me përfaqësues institucione, me politikan. Në demokracitë më zhvilluar, adhon personalisht kam pas këso ballafaqime me shumë ndryshëm, me shumë përfaqësues ndryshëm në të kaluarën, por e një farë forme të kalon duke qenën besnik, duke mbet besnik punës tonë që e bënë.
shumë punë që bën çdo organizatë, shoqëri civile, në momentin kur bëhet duket e papranueshme, trajtohet si e papranueshme shpesh nga institucionet politike, apo në një moment caktuar kthehet dhe e shoh që diçka aty andej po sillet dhe kapet. Në demokracitë e zhvilluame thuhet shumë qartë që politikani dhe përfaqësuesi publik e ka lëkurën më të hollë. Dhe duhet ta ketë lëkurën më të hollë, që të jetë më sensitiv në raport me publikun, kritikën, median, shoqërinë civile e tjera. Dhe kjo është çmimi. Apo mirët shoqëria civile me politikë, apo mirët me problemet të qytetarëve? Shoqëria civile, si çdo vend tjetër, ka më marrë edhe me politikë dhe me problemet qytetare, edhe me punën e institucioneve. Shoqëria civile, sidomos në formën që ne operojmë, është një lloj komplementari i punës së institucioneve. Ka dy misione. Ka misionin e monitorusit edhe ka misionin e këshilldhënësit nga perspektiva qytetare ose nga perspektiva analitike me çfarë merret. Dhe kjo shpesh bie ndesh me agendën politike institucionale, me agendën e njerëzve individit. Në Kosovë më shumë ka pas konflikt me agendën individuale të përfaqësuesve të institucioneve, por megjithatë unë e shoh edhe nga perspektiva pak më gjerë, e shoh që bashkëpunimi ose trajtimi ndërsjellë politikë institucione me shoqëri civile ka qenë shumë i mirë se vende tjera. Ne jemi shumë më avancuar. Këtu te ne ka një telashe tjetër që shoqëria civile ka qenë një farforme e zhvilluar me asistencën ndërkombëtare. Gjithë neve këtu dhe është në disa kriteri, në disa fusha është shumë e zhvilluar se sa një pjesë institucioneve dhe natyrisht që kjo e krijon një lloj konflikti sepse ka kapacitetet veçanta në shoqëri civile të cilat janë besa më të avancuara se një dikun institucione, por në anën tjetër edhe ne do si shoqëri civile duhet të kuptojmë se brenda institucione pas një periudhe gjatë aty këtu janë krijuar disa kapacitete shumë të mira, njerëz përgjegjës, bartës të institucioneve, të cilët kanë e din punën shpesh më mirë se ne nga brenda, dhe ne në punën tonë kur e bëjmë analizat, hulumtimet, shpesh rekomandimet i gjenerojmë nga bashkëbisedimi me ta. Po, ne në fund nuk jemi ata të cilët duhet të ndjekim agendën e institucionit dhe qeverisë, përveç disa nga pikat kyçe të shtetë ndërtimit ose agendës që kanë të bëjnë me koezionin nacional qytetar të këtij vendit, ku shpesh kemi shprehur për krajin. E dyta edhe e fundit që dua të them, ne si shoqëri civile në Kosovë, ndryshe nga ju, ka qenë kritik edhe nga institucione, po besa faza edhe nga faktori ndërkombëtar, nga ai që cilët ka marrë edhe donacionet për të operu, ndaj BE-s është bërë shumë... Kjo tregon... Po, në fakt, në këtë fazë që ndodhe me këta muajt e fundit, shoqëria civile si askund në rajon, është po, sa kritik ndaj institucione, vaq kritik edhe ndaj opozitës. Që ditresh, shkonin Macedoni, ku eshin gjithë opozitën bashkë me, gjithë shoqërinë civile bashkë me opozitën. Kështu që... Mirë, atërse, ju me të mbërqë, zotë Simona, zotë Latifi, për qështë të cilat të adresun, saj përket njërës edhe kontrolet dhe vetë funksionimit, se që pak kur faqohen. Në disa akuza ku gjëtërona, për zotë Latifi, që më thonë drejtë në Siprita, po gjithësësi. Zotë Latifi, më përnojë në Institutin Demokratik të Kosovës, është viti 8. Edhe, kur të përfaqësoj interesat dhe qëndrimet e organizatës janë qarta, por në KDI nuk ngulfatët mendimi personal. Unë në klik dhe në emisionet televizive, kur shkojnë në herë në cilësin personale, përfaqësoj vetën time. Në KDI, se cili ka mendim personal, ndërko, kur neve në duhet raporti zyrtar me institucionet tjera, ne si organizat kemi qëndrime dhe kemi parime cilat ne i ruajmë. Kemi një partneritet shumë fort me kuvendin, jo me kryetarin e kuvendit si person, si institucion. Ky është raporti unë reciprok me tjerët. Unë kur nuk presë që me kanar të politikanit me më matë fjallorim, liria jam e shprejës, harroj e këta. Kur s'kime mujtë ti me mblerësu, kur s'kime mujtë me mnalë, kur s'kime mujtë me mnalë me kanarin tanë, që ka flasë une publikisht, nëse dikuj i ka prek, ose ka asocu, ma to që kam thonë unë, e baftë me shnetë, punë se kam pasë për personin, kam folë për parimin, kam thonë, një shoqëni është në krizë, kur kriminellet flasin për drejtësi, dhe kur analfabetet flasin për shkencë, nuk kam folë me emnat përveçëm. Gjithësësi, ajo që është i tjetër. Qka po du me e thonë edhe diçka tjetër? Neve na fynë gjithë, shumë, jemi mësu, me herë me një subjekt, herë me tjetën, herë me këtë. A di pëse ndodhë? A mirë kjo që po ndodhë?
Po kjo flet për një farë pavarësie, besëm. Sepse këshur, në fillim... Jo, me të kritiku është tjetër diçka, me të shoh është keq. Okej, nështë ta nuk e përdora fjallë në mirë fymje, po kritika. Okej, kemi marë kritika të vazhdushme. Dhe qka? Shumë prej personalitetet publike në Kosovë, kur të vinë në pozit, na shohin partner serios. Sepse mendojnë që ne jemi vërtet shërbim tyre personal. Dhe më pas, kur e shohin që niveli jonë i bashkëpunimi duhet jetë vetëm mbi bazën e partneritetit, fillojnë të na shohin me hal në sy. Jo po ti s'shen ke çfarë ka menduar. Ne funksionojmë mbi bazën e një memorandumi që kemi me kuvendin dhe jemi ka bëjmë punë të madhe me krejt komisionet parlamentare. Por ne nuk e shohim kuvendin e Kosovës si kadri vesel, e shohim si institucion 120 deputet. Kryetari i kuvendit përfaqëson në raport me të tjerët, por ne punojmë me 120 deputet. Në fakt kam dëgjuar herën e para një 3-4 muaje edhe një gaf pe stafit të kryetarit, do në fakt tash kur e dëgjova kryetarin tash peshoj se këshilltari. Çfarë gafi është fjala zoti? Po zoti Laj që na pat fy këto gjëra, organizatat jo qeveritarë janë korruptuar, ne abuzuar. Fjala po drejton Laj që këshilltarin e kryetarit. Dhe vetë nesër më kryetari u distancu. Tha ju kërkoj ndjesë, nuk kanë çndrime të zyrës. Ai në emision përfaqësonte zyrën e kryetarit. Dhe them që nështëta si rezultatin një moskuptimi të kryetarit për rolin e sektorit jo qeveritarë në Kosovë, po vjen kjo, po për fatë keqë edhe këshiltarës po din me emcu. Dhe për fatën e keqë po del që edhe këta që janë ka e din se në fakt që ilusht roli sektorit jo qeveritarë në Kosovë. Nuk matët kur, menoj, dhe kam e thonë 1 milion herë, politika le ta rënë që ma matë mu të drejtën time të shprejhes, fjallorin tim se çfarë them në emisione. Unë përfatësoj në emisione caktume veç drejton Selmanaj. Në raport me... Fjala du të ketë përgjithsi. Sigurisht. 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 Po, apo... Bile thamë kështu vazhdimisht. Po, edhe a është qëndrim i KDI-së, mendimi jëtë se kë njeri është plët mjegull, kë njeri ka nevoj me hek mjegullin, kë njeri është t'ilë. A është qëndrim i KDI-së. A është qëndrim personal i imi, ku kam thonë, veç në zërë. S'mon është paradite me honë KDI, e pas dite me honë të shka tjetër. A jeti paradite profesore, mas dite përvacionë e kuvendin, qysh? Ajo është tjetër sen. Tjetër sen. Shkotin në universitet, nëse e gjenë, blerim latifin të mbo politikë, ose të shprej qëndrime partijake, hajde të rego publikisht. Ju e boni tërkuhën. Unë bëjt lërësime mbi situatën. Dhe unë e që... Jo lërësime, lërësime personaliste. Lërësime subjektive. Unë kam thonë, kem nevoj në si popull me ditë të kalumën e ti. A kam të drejtë për një person publik në Kosovë me ditë të kalumën e ti? Unë zdi sen për kryetarin në kuvendit. Dhe kam thonë, është mirë me më sharu. Jo veçaj. Unë flasë edhe për kryeministrin, edhe për se cilin person publik që paguhet për taksa fëmia. Dhe unë s'kam drejt me kërku për i dikuj që me thonë, të regon për të kalunën tane, si njeri që jetoj këtu, pa jo të lusë. Falin së tonë, si jeti onë marrë me të rëfy për të kalunën tane. Po, ti përderi sa, nëse ti e para s'ki post publik në Kosovë, për je këshiltarë, hyzmeqare dikuj. Falin së tonë, se përfaqëson ti onë marrë me rëfy, cila është e kaluara ime. Veç vetën time, personi i cili është në... Vendos për fatin tim. Ty si drejton në marrë me të regu kush cila është e kaluar a ime. Morë së në manalë të drejton me full. A? Jo. E drejta jo të është më rëfy asë jo. Po pëse unë më rëfy para te? Po ti vendos. Se? Po ti vendos. Po kush jeti më rëfy para te, jone? Ka në përfaqëson ti? Unë e përfaqëson vetën time. Drejton Selmane. Unë tash më rëfy para drejton Selmane të cila është e kaluar a ime. Ti vlerëso. A? Ti vlerëso. Unë kam të drejt me kërku. Ti vlerëso. Si jasë drejt me kërku se ti së përfaqëson kërkan. Për me kërku ka drejt që është drejt elementare, qytetare me kërku, është e juja me kërku... As KDI, as ka drejt. Po, ti si person, ka në profesion, ti pe uzurpon një instant që nuk ta kënë. Debati po personalizohet shumë në mjetë KDI-së edhe juve... Liria shprejes është dëshajt, liria është bazike, po që liria shprejes e abuzume, e kështë përdorën, liria shprejes nuk është me shpif. Pa ditëm për shpifje nëse kam shpif. Me shpif, me të rillu akuzat pa qena, me të ju insinuata pa qëndrushme për njerës, për personalitet, për individ, nuk është liria shprejhës. Nuk kam fyë kur kërkan njëtën teme. A është abuzim me lirin e shprejhës. Nuk kam fyë kërkan njëtën teme, asë nuk kam shpif për kërkan, shtu që ti një u i lirë me shku në gjukat me mba ditë për shpifje, po të drejtën teme për me folë publikisht, qka do që menoj, harroje që ma nalë dikush. Kur hish, mos ki frikë, se asë nuk do të tëntoj, asë nuk me ndoj. E qasja ju të dhe e kryetarit atjen nuk ishte bash... Përfaqësuesi publik, duke përfshirë kësaj herë edhe blerimin, du të kenë lëkurë më të holë. Këtë është ja ka njësë me të regu me trosh pak lëkurë në raport me këtu, pa nuk bënë kështu. Unë mendova që do t'jem pak
ma përkras në debat për ty, po jo, në shgënjeve. Për ky përfaqësues publik, që është i obliguar me tregu edhe historikun e vet, edhe backgroundin e vet, edhe çasjen aktuale të vetën, në raport me çdo qytetar, jo drejtonin si përfaqësues i KD-s apo si analist, po si qytetar. Kjo është rregull e demokracisë, në cilën edhe një herë thash, është natyra e njeriut, e sidomos në demokraci pashvilluar, është i prirur për me qenë më agresiv në raport edhe jo sensitiv, ose më sensitiv në raport me reagimet, po jo i ndjeshëm në raport me kërkesat. Shushi, edhe një debat që na ka lodh kove të fundit është që shkoni denoncone korrupsionin, krimin, keshmenaxhimin në prokurori. Kjo shoshia civile. Pse na ka lodh? Pse na ka lodh? Është tregon. Se shoshia civile në këtë rast, edhe gjithë punë që bën, është për ta komplementuar dhe ndihmuar institucionin të rrit llogaridhënien brenda për brenda. Shpenzimin e parave publike. Brenda llogari, jo na me shkon gjykat kushtet, gjykat ose në polici, po duke ndihmuar në për të gjithë rrit llogaridhënien dhe përgjegjësinë brenda institucioneve, luftohet krimi edhe korrupsioni. Për korrupsion të bom, vjen gjykata vetë dhe policia duhet të bëjë. Po për të parandalu korrupsionin edhe evitu në funksion të rritjes llogaridhënies, ne jemi këtu. Nuk jemi na me shku në gjykatë apo në polici. Dhe dy, thash edhe në fillim, na nuk presim paq me shoqëri civile dhe një bashkëpunim komplementar që asnjëherë nuk saksisht nuk do të pajtohemi. Asnjëherë saksisht nuk do të pajtohemi. Po çka pajtime mund të ketë gjithmonë zoti Rashiti, po jo akuza të ndërcjella se një grup e shërben dikujt, grupi tjetër dikujt tjetër. Kjo shpesh është devijimi i përgjegjësisë, edhe që vjen shumë më shumë nga institucionet, po nga njerëz edhe me gabimet e shoqërisë civile tona që nuk i identifikoj mirë, më mirë problemet. Shiko, në shumë në micën e rasteve, në institucionin që ka ndodhë, ata i din problemet që ka ndodhë. Por, ka një energji, shpenzohet energji për t'imbulluar më shefur problemet. Dhe reagimi agresiv në vjen, pikresh kur gjinë identifikohen problemet. Në anën tjetër, në aspektin e shoqërisë civile, Patëm rastin ku zoti Veseli po thot që i ka identifiku problemet në përskuta, në problemet e shpenzimit të parave publike, deputet dhe tha, po mirë, ato du të mi adresu. I adreson, po i adreson, ti dritone edhe kush e bën atë punë, nuk ka me shku në gjykatë, me thonë që ky po vjedhë në kuvend. Ka me shku, me kërku, në tregu administratës, kuvendet dhe kryesis kuvendet. Po edhe publikut, po kaq përfundon puna jonë, nuk përfundon, nuk... Detyrimi jonë, detyrimi pjesa tjetër që po thëmë edhe njëherë, këtë po arrëm atë pjesën komplementare. Sidomos ne që një pjesë madhë që kemi qenë pjesë e këti procesi politik Kosovës, dhe është dështimi jone që nuk di me bo atë shëshrin civile, mobile, vibrante. Zotë Latife tha, kushe të përshamu më të rëfy? Kamë ju rëfyshë. Kanë përfaqësante. Kamë ju rëfyshë. Apo kupton, është që është diskutabili kjo? Në përqafon. A i gjukat? Jo. Ska lidhe, kime publikur. Shëshnija hapën, mërë, ku diskutohen në debatur. Shëshnija hapën, zëtë Selmanaj, kriticizmi civil, ju që sot pretendoni se profesioni, saktësisht, ka fillun vitin 1890 me të famshën afera Dreyfus. Kër një shkrimtar, Emil Zola, e botën një tekst në gazet, thët, e akuzoj shtetin francez se është duke bërë një gjyqë të pa drejt kundër një filan oficeri, më shkrimi të utje. Përgjigja ka qenë, zoti Zola, a keni fakte? A e ka shku, i ka shku faktet. Ju sot përgjesni vetëm... Zotë Izolja ka përfundu më burg për atë sem, po... Përgjesni vetëm në rafshin e parë. Ta akuzat, korruptu, kriminella, këtu, edhe aty mështë. S'kini fakte. Nuk është është. Ne kemi nëllë, vështë në dimoj pak, ne kemi nëllë kontrata në bandje milion, që për mësë më nënshkru për shakt fakte që i kemi pasë. Para dy vitev ka ndodhë kjo. Pagesa që bëthu të deputetë, dhe i para tre muje, kërkush s'ka mujt me i pa në publik,
shpenzimet e kuvendit, shpenzimet individuale. Mirë që ky kryetar para 3 muaj, 2 muaj çdo, ju ka thonë kryesisë kuvendit dhe administratës, me i bë publike shpenzimet. Tek që tash ne po arrim me i pa publikisht, por ndryshe jemi detyruar me i siguru forma kontrabandiste, thënë dokumentet për me pa kush cili deputet sa merr. Cili kryetari ka bërë? Prandaj po e them, që ky kryetar e ka bërë. Problemi është që unë me fillim thash, ne kemi mendu dhe kemi vendos me një deklarat që kuvendi ka vendos dhe ne jemi bërë pjesë e grupit punus për mrena kuvendit, plus është një forum për transparencë që ka themelu kryesia kuvendit edhe aty jemi si antarë nisi KDI, ne jemi të shku në ujra shumë të mira të bashkëpunimit dhe ndërkohë na vjen një deklarat dhe një qasje krejtësisht tjetër. Pse? Nuk është qasje. Jo, jo, jo. Hajde se na nuk na shpjegove në fillim. Është një tërësisht e keq kuptuar. Apo na shpjegoni atë, nëse është e keq kuptuar. Kam përshtypjen që më shumë po e mbron blerimi, edhe besoj që më i penduar është vetë kryetari dhe më ka tani tash duke menduar më racionalisht se blerimi çapo çapo. Është e vërtetë kjo zoti Latife? Po. Tash i penduar e që i penduar, kjo përsëri është një spekulim. Se një mësu ju me spekulime. Tash kam përshtypjen nga reagimet e tu. Jo, uleni, shumë i mërzitën që nuk rritin me marrë vizat. Uleni, shiko, uleni në një karriket e ngrot, edhe spekuloni pa fond. Jo, këto unë përthom nga jo që e një mirë. Jo, kjo. Unë dhe përthom që e një mirë. Qasja e kryetarit Kuvendit Republikës Kosovës, Kadri Veseli, që nga dita e parë, ka qenë qasja për një transparentë plot punës e kuvendit. Për një hapje të plot. Na kur kemi fillu punën ato, e kemi gjetë kuvendin në një gjendje të mbylljes gati hermetike. Pa që kushtimisht. Mon mediat kanë qenë të dëbuara. Po veç, po edhe një që kuvendin e ka dhe ishë partia PDK, po më ne që është e njëta parti. Dhjetë që si ka shku, pak është edhe profili. Po që ka qenë partia njëtë, jemi të folë për partinë njëtë. Në lëheqen e një posti publik, lënë rëllë dhe profili i individit. Disa vendimi i ka marrë papit kërësin heqen e hekrave. Mediat e në rikësi, kanë qenë, mediat kanë qenë të dëbuar, e në rikësi. Mediat kanë qasjet pilot në gjdo pjesë të kuvendit. Ashtë hapë mbledhja e kërësis, e cila ka qenë kërësisht e mbyllur, zotë Selmona i din. Dhe që nga jo ditë dhe zotë Selmona i ka marrë pjesë në mbledhjet e regullëtat të kërësis, e në hapë komisionet parlamentare. Kanë qenë të hapë. Kemi shku në platformën që shoqëria civile tjetë sa ma shumë prezente në mbledhjet e komisionit, KDI-ja vese merë pjesë me ekspertë dhe me monitorim. Do të tëtë kjo ka qenë qasja të cilën kryetari i kuvendit e ka ndjekë në vazhdimësi edhe do të ndjekë në të armën, që kuvendit bëhet sa ma shumë që është transparent. Dhe ne do të punojmë që partneriteti me shoqërinë civile të thellohet. Jo vetëm me KDI-n me cilën kemi një memorandum me USAID-in, por edhe me gjithë ato organizatat të cilat janë të interesuara të përcjellin punën e legislativit. Mirë po, esenca është që kjo frymë e partneritetit, e bashkëpunimit, e monitorimit, zbon me kritikua, e korrigimit, jo me kritikua, jo, duhet të bëjmë dallimin mes kritikës racionale dhe parimore, edhe fymjeve, shamjeve, të cilat vinë nga momentet e caktuar. Pytje racionale pa Zoti Selmona, Berisha e cila ka ndërmu peticionin, që po e marim rasin e peticionin, po e marim unë analistit, ndëgjom, zot, shpesher në akuza, po që kemi rasin, zot, në rasin e zojës, e cilat, asë nuk i bëndër ti, po asë institucionin, peticionin e qytetarë, akuza këtë sirë. Që po i këthemi peticionit të 33.000 qytetarë. Po të pytje racionale që ishte në konferencë. Të peticionit, po. A mund të mund përgjigjen pak të më përhirë? Po të përgjigjen për peticionit. Po ta kryjum se kam baru që ka deshte me thënë, tani mund të një ju me vazhdo. Për peticionin, pytja ishte tepër konkrete, teknike, me shifra, me data, me arsyetim, me gjitha. Përgjigje e kryetarit ishte kjo koka politike. U kry, ka që ishte gjithë përgjigje që kryetari kuvendit da në pytjes time. Tash, qysh unë mbrit e kryetari përvese me të pytjet publike? Qështja e peticioneve është shumë mirë e precizume me regulorën e punës e kuvendit. Drejtoni e din, se mirët paka shumë me atë punë. Me 10.000 në nëshkrime, në dëshme kërkun dërshim brigje. Peticionet, e me 33.000 paska regulorët veçantë kuvendit. Peticionet nuk janë obligative. Qështja e peticioneve kalën në komisionin
për katës, për peticione. E pastaj komisioni vendos i propozon kuvendit idein për me shqyrtu ose mos me reshqyrtu. A nuk është pun e kryetarit kuvendit, varet nga grupet parlamentare. Duan të diskutohet një çështje apo nuk duan. Rafshin tjetër, kuvendi i Kosovës, në asnjë rrethon, nuk mund të nxjerr një vendim politik që mund të ndikoj në ndryshimin e çmimeve të energjisë ose diçka. Sepse ajo më nuk është demokratikë, ajo praktikë totalitare. Jo. Kuvendi me diktu çmimet e energjisë. Nuk është çështje e zyrës së kryetarit ai pretension. Ne marr vendim veç tre anëtarë bordit ZRS në një kohë kur s'ke as qeveri 6 muaj s'ke pas qeveri edhe ata më një mbas datës zgjedhjeve nacionale 8 qershor. Agjenci ZRS është agjenci e pavarur natyrisht. Antarët e bordit të zgjedhin në kuvend. Antarët e bordit të zgjedhin për kuvend. Edhe kjo rritje e çmimit ndodhi më një herë pas si ZRS e prezantoi raportin e tyre në kuvend dhe kuvendi e holli poshtë raportin dhe ata vazhduan morën vendimin e dytë për vendimin për rritjen e dytë të çmimit të energjisë elektrike që ndikon në kuvendi nuk mund të diktoj absolute nuk mund të diktoj vendimet e ZRS. Kjo është çështje e qartë. A është agjenci shtetërore e pavarur? Ai raporton një vit për punën e saj. Po, nuk i raportën për vendimin. Edhe në basi e hodhi poshtë atë raport që puna e ZRS nuk kështë qenë ashtu si shduhet, tani prapa ta... Që ndodhë që është evident, është saher që ka, e sidomos këta 5-6 muaj, politikanët bënë edhe më sensitiv në situata krizash. Dhe saher që këte ka këto kriza politike institucionale, debati intensifikohet me shoqërinë civile, me medien e me përgjithësi. Po mirë që ekziston, por nuk është debat, po bëhet kështu. Diçka, për të qenë krejt transparente, për t'i dhënë vlerën që pat deklarata e kryetarit. Po vin prej dyombëve, zoti vetë. Kryetari më premtoi, të paktën publikisht premtoi që peticionin do ta sjellin edhe një herë në kuvend, ashtu siç ka ardhur me kërkesat e qytetarëve për ta diskutuar deputetët parlamentarë. Edhe një gjë që më ndodhë edhe mendoj edhe kjo është arsyeja që rrjedhin këto, është se ky diskutimi publik, diskutimi mes shoqërisë civile dhe institucioneve është shumë zyrtar. Përmes partneriteteve zyrtare, përmes takimeve zyrtare, konferencave, dhe nuk ka një lloj intensiteti më të ulët të komunikimit, jo vetëm me liderët e institucioneve, po edhe me strukturat me ju, ti me pas komunikim pak më shumë me shoqërinë civile, mediat, për t'i marrë parasysh në analizat e tua dhe këshillat e tua për kryetarin e kuvendit dhe çdo këshilltar apo ministër, zëvendës ministër tjetër. Dhe pastaj është një distancë, gjithnjë në sistemos në situatë krijohet një distancë e cila reflekton në një gjuhë pak më agresive. Por nëse ka një komunikim më të intensifikuar, besoj që shoqëria civile duhet ta pranoj pa frikë se po kesh përdoret ose po manipulohet nga shoqëria, nga politika, sepse ka një pjesë frikë, një pjesë shoqërisë civile frikohet që t'i afrohet të ketë një komunikim më të intensifikuar me institucionet, po nëse ka një debat më të afërt, një komunikim më të afërt, edhe kuptimi do të jetë më i madh, mirë kuptimi mes institucioneve dhe shoqërisë civile do të jetë më i madh, pa i penguar punën, secilën në punën e vet. Po them në frymën e komplementimit. Nuk është, unë po mendoj që nuk është rol parsor ose objektivi joni me u kujdes që me pas një mirë kuptim me institucionet qendrore, nivelit qendror. Në rastin e rolit dhe funksionit parsor të organizatat jo qeveritare, shoqërisë civile, spari, unë mendoj që ne duhet jemi apolitik dhe ne jemi të paktën organizata që unë profesoj, jemi apolitik, ne punojmë të rem nuk më intereson se çka ndodh në kuvend deri në momentin që organizata që janë të afërta me parti politike, me kançëndrime. Po afërsia nuk i bën ato detyrimisht partizan të asaj partie politike. Po ka një farë bashkëpunimi institucional. Çka është e rëndësishme tek pjesa e qenunit një person publik që deshta me përmend çfarë,
Në momentin që je person publik, ti zhvishesh nga çdo lloj privatie, nëse mundem me u shpreh, sepse je person publik, je në një pozitë që po menaxhon paran publike. Je në një dimension tjetër dhe kështu që unë, jo vetëm unë si organizatë jo qeveritare, apo dritoni, apo naimi, apo çdo qytetar i kësaj republike e gëzon të drejtën ligjore për me ardhe me të kërku llogari për të shkuarën tënde për gjithçka. Për llogaria vlen edhe për shoqërinë civile. Unë nuk i përdori para publike. Në momentin që ti, në momentin që ti llogari dikujt. A jap llogari dikujt? Ti nuk t'jap. Po, për para publike, unë nuk punoj me para publike. A i jap llogari dikujt? Ne po flasim për llogarinë publike, çfarë si ka kujt i jap llogari publike? Ne po llogari, ne po flasim për personat publik, politikë, ata që janë institucione publike dhe që menaxhojnë paran publike, absolutisht janë zhveshur nga çdo lloj sensi privatie. Ligjet e këtij vendi e përcaktojnë në mënyrë shumë të qartë se kush kujt jap llogari. Po flas për sistemin institucional. Nuk e kthehemi në Rusi, politik. Si... Ekzistojnë vija të qarta llogaritës. Pilin rafshin ma gjonë çdo 4 vjet, që të klasë politike ose për japin llogari qytetarëve. Dijen të sene. Por gjithashtu dijet se njerëz, individ, grupet të caktuara, nuk mundën me izurpu instancën e llogaritës. Me hanë, ti mund dush me llogari, kush je ti? Ti do të më kallëzu. Unë jam cilësin e qytetarit. Në fakt, jo, sinqerisht, të befasohëm. Sepse, që diskurs, që debate kemi pasë në 2002, 2003, 2004, kurse kemi kuptuas asë konceptin e logarithonis, kush jetë ti? Po tashti për fatin e keq kështu pa e kuptoj, kush jetë ti me më dhonë logari, kush jetë ti? Po nuk shtruan këtë pyetje, zotë Latifi. Ne japëm llogari të shumanshme shtetit Kosovës, edhe me edhe administratës tatimore, edhe donatorit, se tash kena kontrol dhe jashtëzakonisht të modhe nga donatorit në aspektin e shpenzimit parave. Po në institucionet është kështu, ekzistojnë vija të qarta ku japet llogaria. Vesh një sekond. Çka po du me thonë? Po du me thonë se ne nëse të kalunës kemi pas një farë bashkëpunimi të strukturum, tash po dojmë e pas një bashkëpunim të strukturum. Po, strukturimi tjetër... A imi të po edhe sot na edhe ata, ata edhe na? Për fatin e keq, unë këmë fillu me menu fillimisht njëherë që jemi në rrugë të mirë. Kemi bon një farë strategjie me qeverinë, jemi kogjon rrugë të mirë me miratu do standarde minimale të konsultime publike, kontraktimit shërbimeve, një fond publik për mbështetjen e UEQ-ve, vendosjen e kritereve. Ndërkohë me parlamentin kemi miratu një deklaratë, kemi themelu një grup, kemi themelu forumin për transparencë këtë këto. Dhe tash kur vjen një deklaratë ose një çasje e këshilltarit kryetarit kush jeni ju që keni edhe tash mund kthen situatën e para 10 viteve kur kemi thënë na dhe ata. Dhe unë po themi, nuk kemi na. Ti bën pyetjen. Ti po bën pyetjen, drejton. Na dhe ata. Të gjithë jemi ne, zotë Latifi. Këtë vend jemi ne. Ti po e bën. Sjeni ju dhe na. Jemi bashkarisht të munduar me bën mirë për këtë vend. Ti po e bën. Ato çkon po kam shpresë, po shoh që nëse komisionet parlamentare përpara, po supozoj. Një shofer i një ambasade ka kryer punë më shumë se një organizatë jo qeveritare. Ne për shembull kemi shkuar me 10 amendamente të propozuara, kush nuk e ka marrë parasysh, as nuk i kanë trajtuar, ndërkohë një shofer i ambasadës veç i prunë i lokën tavolinë, miratoheshin pa i lexuar. Tash është çështje tjetër. Komisionet kanë filluar me bë kërkesë vetë, kërkojnë vetë ndihmë. Edhe ministrit, çu në fazën e draftimit politikave, në fazën e parë, na ftojnë, krejt është në rregull. Por tamam të krijohet përshtypja sikur ne kemi kaluar një stad zhvillimi të emancipimit të shoqënor, dalin deklarata të tilla, jo ti po hin politike, po çka ka të keqe nëse dikush hin politikë në këtë vend? Përkundrazi, unë mendoj që është vlerë shtumë nëse pe shoqënia civile hin politikë. Po çka ka lidhje çka fol dikush publikisht? Më ne vetëm është, po. Vetëm është perceptimi që fjala publike duhet me pas përgjegjësi. Gjithmonë korniza, unë jam shumë i kujdesshëm ato çka e flas. Unë gjithmonë jam i kujdesshëm sepse di reperkusionet e ligjore, jam një farë juristi deri dikun. Prandaj di çka po flas. Por përsëri po e them, provoni si të doni, menoni si të doni, por me formën e shantazheve, me formën e shantazheve, kush e përdori këtë fjalë? Po, çfarë kur ta merr kryetari i kuvendit fjalën e parë që e thot, ku qen ka ai që po më çmen, do të thon çka dush me e thon ti, çka dush me thon, kush është ai që po të çmen ty këtë vend? Një person që ti po flet me vetë. Ne nisëm fillim edhe po. Ne këtë fund do të thon kjo është çmen, kjo është një çështje që është e gabuar. Kjo është një formë e abuzimit me lirinë e fjalës, do të thot kur një frazë
shkputet për një situatë, për një konteksti, edhe absolutizohet. Absolutizohet. Edhe, në fakt për çështën e peticionit, ishte me fund parë. Vetëm dy fjali, e pastaj dalim te peticioni. Një muaj e gjysmë më parë, më duket. Ne kemi organizuar një konferencë, një tryezë të hapur. Po. Për krizën në parlament. Ju kemi bërë ftesë gjithë. Konstituat e ty, është e vërtit. Po. Po. Eja... Ne më të organizatës ka arë drejturi, jemë, unë se kam pa të shushmi marë. Eja, si opinionist, si përvasus, hajde, po du me dëgju për ti e qamë, ti s'ke arë. Po ka arë drejturi. Ka arë drejturi, në panel, vile ka qenë drejturi organizatës time. Unë s'muj me arë, tashti të një të lëku me folja dhe organizata dhe edhe unë e flasë në tjetër nivel. Ka qenë ideja e tilë, ku është drejturi, që po du me folë, me diskutu me to. Pik po mjet e ti. Do të thonë pas ka personale, zoti Gatifi, a ka personale? A ka personale inteligjencën? A ka të ndarjet prej kontekstit, to janë personale. Fërën politikë veprojnë persona, apo individ. Nuk veprojnë abstraksione. Veç, e pas, atërë ju pranojnë që kretori kuvendit, ka drevesile pas ka personale se ka kërku drejtonin në debat, po jo. Nuk është personale, nuk është personale. Po qysh, ju e thatë që e ka kërku me folë. Ka qenë një takim, ku është me ndu me bashkëbisedu me shëqërinë civile, për te dimenzionit të ati partneritetit. Po mirë, e ka pas me drejtonin vetë e thatë. Lerim, po në tjetrin edhe vim. Jo, s'vini, nuk vini. Unë se kom pa vim, unë edhe drejtonin po vim tjetrin. Shka? Ka vedu se drejtonin me ardhën, se kom pa të ashtësh me dy. Lidhje me deklaratën e djesme. Djerja e një fraze, prej një situate konkrete, për një situatë të ti kalush me aty për aty, edhe absolutizimi saj është manipulim... Nuk ka vend të për analizë lingvistike... është manipulim me fjallin... Sigur të fillon të krejt ajo situatë dje me mua, dhe përvëndon të me mua, atë që jam i parënësishëm këtë vend, sa që ishë kry qaqë. Ka vazhdu edhe më tej. Aja ka qenë elementi maj parënësishëm i asoj konferenci. Bish ka vazhdu edhe më tej. Që raportin ndërkomtare, Dick Martit, po vinë ka pak me juve. Sështë të vërtit, sështë të vërtit. Ju nuk përvini me diskutur zyre time edhe me folje për dilni me... Sështë të vërtit. Ideja, shiko, ideja për Dick Martin. Qa është tonë për raportin e Dick Martin? Ideja ka qenë kjo. Ideja ka qenë kjo. A ka pas venë në konferencë vitore me shni civili Dick Martin? Shiko, si ka qenë puna Dick Martin. Në këtë vend, që 15 vjetë, o kënju një kulturë, ku njerëzët talin, shpifin, trillojnë, akuzojnë, poshte për pjetë, gjithë këndë, edhe sjep kërkush për gjithësi, as kërkush nuk shkon në gjukat, shpipin pa fund. Kjo kulturë e abuzimit me lirin e fjales, e shpifjeve, e trillimeve, kjo kulturë, kjo e ka kriju raportin Dick Martin. Jësh është një civile, nësë një mënyrë. Qarë pa të bërë një gjeja, kur, kjo kulturë, do të thotë, e shpifjeve të pa fund, pa fund, kundër njerëzve, veç pëse mu pëm teket, veç pëse mu pëm pëlqen, edhe mos dhenja kur e përgjithsis për fjallin edhe në publike, kjo kultur është të e shkatru këtë dhe. Po veç, ideja është kjo, zoti Latifi, ideja është kjo. Edhe në fillim ka pas akuza që këto shpifjet për korupcion po marohen qështu, po dolin të vërteta. Vetëm pak, këto qështi të korupcionit. Vetëm pak, ne, kryetari nëse keni lezu fjallimin e ti, si duke se keni lezu. Fjallimin e ka shumë njërë të shkrujmë, ato që ka e ka thonë në kontekst... Ideja është se shështënia civilin Kosovë, do të të kaluit një rol, i kini paragrafet e para, rol shumë të rëndësishëm. Këta po thonë që ka ka thonë edhe që ka është dërbun nga zyra ju, e është tjetër një shka. Në proceset e ndërtimit institucional këtë venë, edhe vazhden me lujtë. Në edhim, shështënia civile nuk demokracia së në kuptohet pa shështënia civile, në edhim këtë punë, edhim gjithë këtë venë. Mirë bu, ideja kryetarit ka qenë se duhet të marë fund, edhe beshe ju pajtoni, kjo kulturë e trillimeve edhe shpifjeve të pa fundme, shpifjeve të pa adresume. Se njerëzit, shiko... Ju po e monopolizoni debatin. Në takimin e djeshme, në konferencën e djeshme, kryetari lexoi pjesën institucionalet fjalimit ti, që ishte ajo paragrafi parë që thati, dhe pastaj kaloi në një monolog, cilin e drejtoj vetë për gjatë gjithë seancës parë, dhe mba seancës parë u largu. Qëka ishte interesante në monologun e ti... Ka qene kunder ta, se kryetari ftoj për debat. Lutem. Edhe ti more fjallin, apo? Mbas tretës herë, mbas ja i dha urdër njerëzve aty me folë, folën një dytë parë, dhe përse dhe është... Kush këndë një qështje me shtru, tha... Atëherë, të mbarojën, qëka ka qenë perceptimi im i monologut kryetarit në seancën e parë djeshme?
ka qenë monolog. Por derisa ti ke bërë pyetje, do të thotë që nuk ka qenë monolog, por ka qenë dialog. Mbas monologut. Po këto janë pjesë të dramës, monologu, dialogu, epilogu. Jo, se ka dhe komedi. Janë pjesë të dramës. Po tregojnë si çka ndodhi në monolog. Monolog kryetari shpjegoi, u përpoq me shpjegu faktin që mos liberalizimi i vizave të Kosovës po vjen për një sër arsyesh dhe ndërto ishte fakti i raportimit të organizatave jo qeveritare të burime të ndryshme, realitetin që s'është ky diferenca mes realiteteve, mes asaj që qeveria dhe kuvendi po raporton dhe asaj që çka shoqëria civile po raporton. Pra dhe këtë mesazh e ka ardhur shumë i përgatitur për ta dhënë këtë mesazh në krah të shefit të OSBE-s, i cili foli mbas kryetarit dhe për të bërë publike para mediave dhe para qytetarëve që ne pavarësisht se nuk jemi dhe aq mirë, por nuk jemi djaj. Por ata që janë prezant këtu nuk janë absolutisht mirë, por këta janë edhe nuk janë engjuj, e më imën si tani, se ju nuk janë engjuj, është një civil, janë engjuj gjithë. Dhe ky ishte mesazhi. Po flasim terma, terma. Ky ishte mesazhi, ky ishte mesazhi që kryetari dha për publikun, për mediat, për gjithë ndërkombëtarët që e dëgjojnë, që shoqëria civile në Kosovë nuk janë engjuj. Uroj, këtë mesazh. Dhe nuk është e hequr nga konteksti, kjo ishte. On me si ta përmirësojmë këtë gjendje, zoti Rashiti, po përfundojmë si ta përmirësojmë këtë gjendje. Uroj që Blerimi edhe si që është si profesor të tërhiqet nga kjo që tha më parë. Cila, cila, të tërhiqet? Se këtu ka shpifje, po jetohet me shpifje. Kultur, është kultur që 15 vite të dëshumë. Klutëm, unë kisha dasht, më të resti për eksa. Kultur e shpifjeve, e trillimeve, e lakuzave të cilat kur nuk adresohen në instancat përkohëse. Kur ambasadori amerikan dhe tha, duhet më luftu krimi organizuar, korrupcioni. Edhe ai po shpif tash. Shiko, shiko. Po më detyron me thonë diçka. Kultura, vetëm këtë edhe pasaj vazhdojet. Kur po flasë për kulturë të shpifjeve, unë për asë një moment nuk po thamë që nuk ekzistojnë krimi edhe korupcioni. Këto ekzistojnë, është të vërtet. Në nuk mund më mbyllë sytë para këti fakti, si ka krimi e korupcioni ato. Mirë po, krahas kësaj, që 15 vite, është instalu kjo kulturë negative. Po një qëllim të faqen, këtojnë akuza për shpifje dhe... Shumë e rande. Po, e tha dhe fillim. Kjo kultur, blerim e rande. Kjo kultur, jeni të përserit. Me thonën, blerim e rande, me thonën ti si ligjerus këtë punë. Le, të qëllim qëlltar, të që kultur. Po, që e rande? Shumë e rande për shoshni një kupjetër. Që mund flasësh për munges emancipimi duhur, për munges debatja dhe ma agresiv, se kaq, mund flasësh, po që e akuzon kulturën e përgjithshme këtë që atëherë institucionin jo kulturën se ti nuk e kupton rrofshët jo kulturën e këtij vendi po mentaliteti i këtij vendi është kriju jo është kriju që 15 vite është mama na do ta them ta përfundoj ka që ka mungesë emancipimi që ka mungesë debati që ka mungesë zhvillimi social kulturor ka institucionet janë përgjegjëse me ndihmu me emancipu shoqërinë. Kjo është përgjegjësi e përkohësisht që e ul aty. Dhe dy, te drejtoni. Për kundër kësaj që ka ndodhur, reagimi jot është edhe më i butë, do të jetë më i butë për faktin që ti punon me institucionin. Ti je një institucion nga brenda. E ke pa këtë ndryshim edhe kryetari kuvendit që ka sjell këtë kohë, e ke pa edhe deputetët që ka sjell. Do thotë, ky afrim ta ka mundsuar me pas një perceptim më të arsyeshëm, edhe ta mos se sa nëse kishe qëndru, nëse nuk e kishe njoft kryetarin e kuvendit, nëse nuk kishe punu me kuvendar. Kjo na bën ma shumë nevojën e matë madhe me komuniku, me bashkëpunu me institucionet. Po më vjen keq, pa e prek duhet me ndërprerje se ka që kemi shoqëria civile duhet rri qeq se politika do të vi këndej. Mirë, ka që kemi ko, faleminderit, e nisa me juve, zoti Latif, por përfundoj me ju. Dëgjum deklaratat e kryetarit, ju dëgjum edhe juve. A mundën e ne me nga tregu, a keni mi bo publike këto që e thatë edhe sa i përket shpenzimit paras, deputetve, transparencës, skutave, a mundën me njësë prej kuvendit me nga tregu që keni mi bo publike, prej juve? Gjithë shka do të bëtë publike, transparencëa do tjetë e pilotë, që të tartë e Kosovës do të dinë... Faleminderit, shumë, na kemi me përcjel, a do të bëne transparente. Shukë ndëruar, ka që keshim kohë për sonte, faleminderit shumë, jo mund të shkruani, të raportoni për të gjitha temat, edhe për shpenzimin e paros publike, edhe në kuvendin në Kosovës, në kalzo.com. Nga unë Muhammed Herullo, deri të ajnë të nashme, natën e mirë dhe minë beqe.